Quantum Machine. Bëhuni gati për 3 ditë feste të paharrura në Pezë. Ju mirpresim çdo ditë në datat 14, 15 dhe 16 shtator me aktivitete dhe lojra për çdo mosh. Koncert i madh në datë 16 shtator, ora 20, me të ftuar Gypsy Group, Fanfara Tirana dhe DJ Ehon. Pezan Fest, Shifnan Pezë. Nën kujdesin e Bashkisë Tiranë.